Në vim të punimeve që do të kryhe në projektin rikonstruksioni i linjës hekurullore, Durrës Tiranë terminali publik i transportit dhe i linjës së re hekurullore për në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit, do të bëhet devijimi i trafikut rrugor në rrugën e Unazës së qytetit të Durrësit, në zonën e mbikalimit. Do të ketë në kushtim të rrugës që do të shoqërohet me sinjalistikën përkatëse sipas planit të menaxhimit të trafikut. Lajmin e ka bërë të ditur autoriteti rrugor shqiptar. Punimet do të zgjasin 5 ditë. Kan filluar ditën e hënë, 8 i pari 2024, për të vazhduar deri në datën 12 i pari 2024. Për këtë, autoriteti rrugor shqiptar bën me dije se kompania zbatuese në bashkëpunim me autoritetin e rrugëve dhe policinë rrugore kanë marrë të gjitha masat për menaxhimin e trafikut rrugor. Autoriteti rrugor shqiptar citon se kërkohet mirëkuptimi i drejtuesve të mjeteve dhe banorëve të zonës për këtë ndërhyrje.